shumë ndodh gjithmonë, disa këndojnë, disa mërziten, disa qeshin dhe disa qajnë. Por i penduari jo në fakt nuk ka se çfarë të bëj tjetër përveç se të pendohet. Ne mësojmë tani se cili është pendimi i tij i radhës. Ndjekim. Në lulet e majta, uqiqa, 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 qelën e uzbukuruan, uqiqa, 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 ajtë marim nga një në dorë, uqiqa, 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 dhe të dy jemi dëshnorë, uqiqa, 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 uqiqa. Stop, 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 stop! Qfar është kjo? He? Qfar është kjo? Po këngët dashuri është, pse nuk të përqenë ty këngët me dashuri? Jo, më përqenë, e kupton, po e ke kapur pak poshtë, një qikë më lërë. Se për pak ta mora për tërca, edhe diti kër i marë gjerat për tërcë unë si vete puna. Shi dashnorët si barasina, uqqa, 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 sa prej tyre më janë të lumë tura, uqqa, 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 sa prej tyre janë të lumë tura, uqqa, uqqa, i mjeri unë kokullur janë, uqqa, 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 po ti, qkej që ndërhyn në mardhenjet e mija intime me shpirtin tim, eh? A pëse qa të prisha intimitetin unë ty? Pa! A ja e bërë dhe melankolik, pale, e? E? Kemi rënë, bre, kemi rënë. Si? Osa keq kemi rënë, muaman. Si kemi rënë, se s'kuptoj? E? Keni rënë shumë veta? Jo, ma jo, unë nuk kemi rënë shumë veta, po kam respekt për vetën time, pra ndaj që them kemi rënë. Kupton? E mora vesh. Pa! Pa më thuaj, ku ke rënë? Si ke rënë? Ku? Po, në dashuri jo kemi rënë, se kuptono, eh? Po ka më kej se të bjesh në dashuri, kam rënë këshu me kokë brenda. Bravo, pa, bravo, pa, vetë më thuaj të vërtetë. Kush është kjo femër që gjeti shpirtin e një të pashpirti, si ty? Është një vajzë që punon në sektorin e kriminalistikës. Jo, jo. Pa. Jo, jo. Pa. Po, s'ka mundësi. Po, si rënë në dashuri me këtë ti? Pa, ka rena jo në dashuri me mua, ra në dashuri me shenjat e gishtave të mi. Në zdosh, se shkrimi që shkonte, shikonte dhe gjente shenjat e gishtave të mi. Mira, vash, pa vash, nga e kuptove ti që ajo kësherë në dashuri me ty? Po, më thiri në zyrë, kishte berë kalendar me shenjat e gishtave të mi. Këtë gishtin e madh kishte berë janarin, e ke parasyshti kur qova të profesorin atë botë, e? Këtë gishtin tregus kishte berë shkurtin, e ke parasysh kur oqa qafe atë shqitëse në bulmetit, e ke parasysh kishte dashnora... Po, më kujtoj! Këtë gishtin tregus tjetrin... Jo, mjaft e mora vesh! Po mi, nuk më thua, po pse pikërisht të pëlqeu ty? He? Sepse nuk i besoj që gjithë të pura kaj të pastra i kishte berë kjo kockë. Më tha, vërtet i ke berë të këto pura? Pa unë me i kam berë, i thash, kush i ka berë? Ua, qënë ke djalë me umorë, më tha, më pëlqejnë shumë djemë të me umorë. Dua të prekë life shenjën tënde. Mirë, pa unë si shenjë, thashë, jam demi. Ku të gjejë unë një demë që ta prekësh life ti? Shumë i rike, thërë. Po pastaj, qëfar bëri? Qëfar bëri ajo pastaj? Pastaj ajo filloj të ledhaton të gishtin tim. Më rënqedh gishti mu be mërnica. Pastaj më tha dua të lesh shenjat mbi trupin tim. Jo more. Po pastaj. Duart e mija dhe më tha dua t'i vendosësh mbi faqkat e mija këto duart e tuaj. Edhe mi vendosi vetë këtu. Edhe më shtrëngo fort. Më shtrëngo fort. Po pastaj. Më shtrëngo fort. Po pastaj pra pastaj. Më shtrëngo fort. Jepi pra pastaj. Pastaj. Pastaj... Pastaj pra! Pastaj razile telefonit asaj... Mos! O që më bëre? Po ti qëfar ketje? Po edhe pak doja... Hera e par që dua të jem si ty! Si ti e si mua? Kriminel do? Jo! I dashuruar, më thuaj, po pastaj, qëfar ndodhi pastaj? Pastaj, ajo më tha, unë duat të njem me prindrit e tu, se duat të sho cilët janë ata prindrë që kanë berë tërkë të personalitet të djallë. Mos, pa,
E paska seriozisht me një fjallë, po ti, qëfar i the këtu? Qëfar ti thosha unë po vinja vërdalë, kështu kod gjoja si kur s'kuptonja, si kur s'menja... Po, normalë se ti, prindit e tu i ke nisur në atë bot. Po, pra prandaj shkova me vrap, fash do gjej prinder me qira. Fton, takoj dy pensionistë ju bej një ofertë. Ata më thonë, ne nuk punoj me ofertë, punoj me honorare, duam nga 20.000 lekë në orë. Më mos i shtrenjë ti thash 20.000 lekë në orë, po, kur ke mbaruar 2 orë pagesë, ne të bejmë një gjagja ofertë, më thamë. Po, mirë, po jam penduar, letja. Po pse? Penduar. Po pse e penduar? Pse e penduar, më thuaj? Që i qova prindrit e mi, ka i shpejt në atë botë. Ja, erth ka një moment që u dashka dhe prindri, letja. E ma tani, leri, mos bëjsi karaman, e i që mos të pendo. Po buta laj e ti, do vi unë të atakoj, do vi unë. Këtë të atakosht ja? Atë. Ka? Atë qupën. Ja, ja, nuk mundet. Ajo, nesër pas nesër mund të bëhet e dashura ime, groja ime, si do të atakosht ja te? Po mirë more, zotri. Pa. Aje ti që më ke thënë që baba, motor, vëlla, nën, harrove që më ke nën. Jo, ku kam arruar, nuk e ke vajreti që sajrë më shajnë nga nëna unë i them falemderit. S'kam arruar. Pu, turë të të di që nuk respekton prindrit. Më pështyve mama, për kështu pështyet djali vetëm mami. Ik të thash. Të gjithë më për zëne... Stop! Mere më lartë, budolla, më lartë. Se ku do të kapun më lartë, apo më poshtë, nuk të duhet ty. Ti mbaj zëne dytë, atë më bëjmë mua. Dijon tjo, të gjithë lozin të këto, të gjithë kanë nga një shonë, veç në...